Ditëve të fundit, Komuna Ferizajt ka shtruar me asfalt shumë rrugë të fshatrave si nevoj esenciale për qytetarët që banojnë ato zona. Drejtori infrastrukturës Meriton Hajdini ka treguar se Komoglava, Gremja, jo vetëm, janë përfitues të këtyre projekteve, po ashtu platoja stacionit të autobusve. Faktikisht, kohët fundit e kemi rritë intensitetin e punve në gjithë zonën, si në qytet, po ashtu edhe në fshatrat e qytetit Ferizajt, duke u falenderuar edhe ndryshimit të motit që ka ndodhë kohë javë të e funit, pasi që kohë e fështirë me shira, nuk nga ka leju të them ashtu të me punu në teren. Kohën e funit kemi punu me asfaltime të ndryshme, me projekte të ndryshme, duke fillu me projektin e rrugicave në fshatin Talinovc të Muaxherve, ku janë shtru pothuajse gjitha rrugicat e fshatin Talinovc. Kemi vazhdu në fshatin Greme duke qenë vazhdimësi e projekt në asfaltimin e rrugicave në këtë fshat, ku është shtru një pjesë e madhe e rrugicave në fshatin Greme duke vazhdu edhe pak kohë të themi ashtu me vazhdu drejt mbyllës e projekte të rrugica në fshatin Greme, ku besoj që janë shtruar një të gjitha rrugët e fshatit Greme, ku jam plëcuar po thuaj se gjitha kërkesat nga banorët dhe nga përfasus e fshatit Greme, duke vazhduar për me dhe me projekte që lidhen me projekte ndërkomunale, si që është projekti Pleshin Burne Kashtanjev, me asfaltimin e rrugës kryesore të kësaj zone, me ku ka një gjatësi deri në 10 km, mbi 10 km të thim, është asfaltuar shtresa parë dhe shumë shpejt jemi duke vazhduar të asfaltohet edhe shtresa dytë dhe të kemi edhe përfundimin e këtij projekti ku të bëhet një lidhje e zonave nga Pleshina deri në Kashtanjev, një ku e rrit turizmin, e rrit dhe qarkullimin më të lehtë e bën për këtë banorët e kësaj zone. Duke vazhduar po ashtu me rrugicat në fshatin Dramjak, ku një pjesë e madhe janë asfaltuar, janë duke vazhduar edhe sot kur folim momentalisht kemi një ekip që është duke asfaltu disa rrugica në fshatin Dramjak. Do vazhdojmë edhe tutje ku pasi dim që kemi dy projekte për fshatin Dramjak për asfaltimin e rrugicave. Jemi duke punuar intensivisht po ashtu edhe në nënkalimin në qytet. Jemi, si që besoj e keni parë, në zonën ku bëhet rrethi i madh tek Kosmo që i themi ne ose të Pallati Rinis, është duke u filluar të krijohet rrethi, të krijohen bypasset e ri, pasi kemi marrë leje nga AKP-ja për krijimin e dy bypasseve në mënyrë që kur ta bllokojmë rrugën Brajm Ademi, të kemi një qasje të lehtë për qytetarët, mos bllokohet rruga asnjëherë. Duke vazhduar me asfaltimin e platos të stacionit autobusave, ku janë shtruar të dy shtresat dhe është punuar mjaft mirë, jemi duke punuar intensivisht dhe besoj shumë se deri në fund të vitit stacioni autobusave do të jetë i përfunduar. Po ashtu kemi vazhduar dhe është asfaltuar dje dhe sot shtresa e dytë e rrugës kryesore për varrezat e reja të qytetit, si dhe platoja parkingit të madh të varrezat të qytetit. Tani më besoj që deri në fund të ditës do të jetë përfunduar e gjithë shtresa e asfaltimit të parkingut madh tek varrezat e reja të qytetit. Jo vetëm asfalt, problemeve me ujësjellës do t'i vijë fundi në këto fshatra. Duke vazhduar kështu edhe me iniciimin e shumë punëve të reja, në tere jam falni, për asfaltimin e rrugicave dhe rrugve njëve kryesore të qytetit, si që është rruga Besim Regjepi, njëja kryesore të qytetit Ahmet Kaqiku, pasi pjesën e partë të rrugës Ahmet Kaqiku e kemi përfunduar, do vazhdojmë edhe me pjesën e dytë, duke vazhduar me rrugë si Zenel Hajdini, rrugë Gemen Doraku, rrugë Tahesh Sinani, gjitha rrugët njëjet kryesore të qytetit, besoj edhe mrenda këti viti dhe pjesës partë të vitit tashëm do t'jenë të përfunduara. Duke vazhduar me projekte të ndryshme si që është edhe ujësjellësi në fshatin Surçin, ujësjellësi në fshatin Greme do të jetë i përfunduar në të gjitha lagjet deri në fund të vitit dhe shumë projekte të ndryshme. Jemi duke punuar intensivisht edhe në ndërtimin e rezervorit të ujit për fshatin Dramjak, po ashtu në shtimin e kapacitetit të ujit të parku Liria për fshatrat Kosin, Mohas dhe një pjesë të qytetit. Jemi duke punuar për ujësjellësin në fshatin Sojev, Zllatar, Dardani është të punu intensivisht që sa më shpejt edhe këto zona ta kenë rrjetin e ujësjellësit të përfunduar. Gjithashtu kemi me fillu shumë shpejt me rrugicat e fshatit Prelez, me rrugicat e fshatrave të ndryshme që mos t'i ceki gjitha me emra pasi që e dim që në secilin fshat kemi projekte. Për secilin fshat kemi projekte, për secilin fshat do të punohet ashtu siç kemi thënë gjithmonë,
do të vazhdojmë me punë të mira dhe kemi mjaft ushën punë të mira. Tutje drejtori ka thënë se deri në fund të mandatit do të përfundojnë të gjitha rrugët që janë të pashtruara.